As nuk interesohen për pajisje, as nuk interesohen për veshmbathje. Po zjarrfikësat janë komplet punëtorë të AME-s, po përgjegjësinë e ka kryetari i komunës. As nuk interesohen për objekte, as nuk interesohen për pajisje, as nuk interesohen për veshmbathje. Për shembull, ne kohën e fundit kena Kush as nuk interesohet? AME-ja. AME-ja. E ju si kryetar? Ne si kryetar mundohemi tash, për shembull, kohën e fundit kem marrë dikun tre kamiona zjarrfikësa donacionin, ja kem pasur ministrinë me ambasadën japoneze, kem marrë shkallë kundër zjarrit, domethënë që ato kushtojnë, nuk ka shans komuna me ble. Edhe pajisjet vazhdimisht i dalëm ndim, përgjegjësinë e marrëm, po përgjegjësinë me ligje ka AME-ja. Shiqoni tash. Asnjë objekt që ndërtohet në Suharekë nuk mund të ndërtohet pa pëlqimin e organet e zjarrfikësave. Do më thonë, a lëshon pëlqim që ai zyrtar? Pa tjetër. Se leja ndërtimit... Pse ky i AME-s në Prishtinë po thot asnjë pëlqim se kemi lëshu në 2 vjetë e fundit? Jo, që në komunën e Suharekës, dhe çdo komunë tjetër, është edhe kolegët Për diskotek është fjala. Për diskotek. Edhe për diskotek. Për objekte. Edhe për objektet larta. Salën sportive, rast konkret, dej tash e ka lëshue inspektori që këna pas Suharekë pëlqime, se lenë se jep. Mirë po tash pas ka ndryshu diçka që 4 mujtë e fundit, sot i dërgova punëtorët në AME me marrë pëlqimin për një salë sportive për shkollë fillore në fshatin Bukosh.